Jetoj një gjenë tje për të mjerushme. Nuk kam as drita, as një gjenë. Kërkoj në nga shteti. Edhe nga bashkijat, me ndoj dhe për ne. Êshtë kjo një tjetër thirje për ndim dhe i shtetit nga familje shqiptare në nevoj, të cilave përveç thirjeve dëshpëruese për të mbjetuar, nuk ju kam betur asë që tjetër. E tjilësh dhe familja zyka prej pes antarësh në balsh, banisa e tyre është dhe shkatrimit të plot, tavanet janë shembur, dërsa ata struken në njërën prej dhomave që qëndron e ndë e pashembur me rezikun që ju kanë ose gjdo dit. Unë kam 8 vjetë këtu, në këtë dhomë. Jetoj në një gjendit mjerushme, me dy fëmi, burin, vjerën, ba një ashtë për lëzë se gjithë në qelë të hapur, dhoma aty pata van dhoma aty tërë pata van, që rezikon jetën e fëmive të burritim, timen të vjerës, më keqë në akash nuk a ku të vej. Shpia është më bushur plotësish me uj. Ja, të mija kemi këtu, nuk kemi që të hanë, për mija dhe kam të për të ndirë janë s'kanë që të hanë. Njën pa bukë mbrem, kanë rënë, kur të emë që kanë rënë pa bukë mbrem. Sikur kjo situatë mos mjaftonte, jafton e ju kanë dërprer dhe energjin, të cilën ata nuk kanë mundësi mundësit apaguajnë, dërsa nga anë atjetër, kërcënohen nga pronari për qëran e kësaj godinë të rënuar. Ska fëmija një televizor të shikoj, ska një levatisht lajë ska një ashu, ska që të themunja, njësor, vetëm një sot drurit, Jemi me pronar këtu, pronari vjen këtu më nxjerr për jashtë, ato dil për jashtë janë shtëpitë mia, ku do vete un, ku do mbytemi neve. Edhe pse kjo familje ka statusin e të pastreve, Bashkia e Ballshit nuk i ka ndihmuar për t'ju siguruar një banesë. Si kërkoi bashkisë, si mua sistemoj, siç ka sistemuar të gjithë të tjerët, që ne jemi pastre. Kemi fituar statusin si pastre para 19 vjetësh në 1996 emergjent dhe askush nuk del zot për ne. Dua t'i bëj një thirrje krye ministri të Shqipëris, Zotit Edi Rama, që mos të testoj doktora dhe mjek, po të, të testoj deputetet e Shqipëris dhe të, Shqipris dhe të shioj se sa i din trojtë shqiptare. Nuk e ka një den fare se ku janë trojtë shqiptare. Ju lutem shumë du të beni këtë testim. Ne imi shqiptar, duam të jetojmë.